Ne zduam paqen, prehjen që t'ju prishim. Ne zduam të nëj falni pasurit, as dorë zgjatim, lipës, se durojim. Në luftë që të veni nas ju grishim, të lini larkë fëmijët dhe shtëpit. As gjë për vetën tonë su kërkojmë, as gjë nuk duam, nuk, veç armë edhe ca bukë. Me kryet lartë në zjarë të luftës zvemi, dhe gratë rokin armët në gjyrmojnë, me gasë derdhim gjakun për lirinë, rrezikun se peshojmë ku që t'jemi, prizë trumbetash malet kur gjymojnë, të shkret e lem vatrën e shtëpinë, ju gjithë su duam nuk, veç armë edhe ca bukë. Vite dhe mund të një, duke marë parasysh gjendjen në komunën e Prizrenit u formu në nëshili për mbrojtjen drita dhe lirive të njeriot. Që atëherë, konkretisht nga shtatori i këti viti, do të thëtë edhe Ismaili, u bashkan gjitë një grupi të shokëve cilë fillun të punojnë, të mledhin materiale për represionin i cili u bëhte në atë ku nga pushteti i atëhershëm ndaj shqiptarëve. Ismaili ka shpesh aty si antar i kryesis, krahas punës që ka bërë me antar tjerë të këshillit, domethënë në sferën e drejtave të njerëzit, ai vazhdimisht ka pas takime me Remzi Ademajn dhe Gjevat Berishën, të cilët po ashtu kanë qenë antar të këshillit, dhe nga aty kanë ndërmarrë veprimet dhe aktivitetet të cilat për pas punës që ka bërë në këshill, më vonë u pa që ata i marrë me përgatitjen e luftës ushtrimtare. Me Smail Kryeziun jam në luftë diku në vitet 88-89. Atko, Smail Kryeziun e kam gjetur të arrestuar në lëvizjen ilegale të Kosovës. Gjatë kësaj periude, është më rëndësi të cekët se i njëti në mënyrë aktive, duke që një arrestuar në këtë lëvizje ilegale, ka dhënë kontributin e tij dhe atë që nga demonstratat e viteve 90 përfshi pjesëmarrjen e tij fizikisht në ato demonstrata. Dhe po ashtu në kuadër të këtyre Smail Kryeziu është kujdesur në vazhdimsi edhe në shpërndarjen e materialit propagandistik të kohës atëhershme. Në veçanti në shpërndarjen e revistave ilegale, konkretisht revistën Zëri i Kosovës, organi atëhershëm i Levizis Popullore për Republikën e Kosovës. Që unë kom ndajt me Upshin Hotin, shumë grupe ilegale në atë kohë, kanë arë të une dhe për mjetë me e këmë shkuar dhe të Upshin. Një ndër ta ka qenë dhe Smail Kryeziu me grupin e vetë. Gjevat Berishën, Gjimshit Krasniqi, Masir Berisha, të gjithë kanë arë këtu, po une mas shumë dhe e kom njoftë në atë kohë Smail. Smaili ka qenë një personalitet i kompletum kuptimin e figurës kombëtare. Ka qenë një njeri i cili e ka ditë çka don dhe i cili i ka frymuar Shqip, ka menduar Shqip dhe ka vepruar Shqip. E konsideroj një prej personalitetet më të zgjuara të kombit, i cili tër potencialin e tij intelektual, njerëzor, fizik, e ka dhënë për Kosovën, për pavarësinë, për lirinë, për demokracinë, për gjithësi, do të thotë dhe ka qenë një njeri i cili ka pas një objektiv gjerë për bashkimin e trojeve shqiptare. Vargjimtarët si Ismaili, unë kisha pas jefë të kishim pas shumë më tepër, po ajtë cilësohej në prezencën e ti të përhershme aty ku duhet punoj. Dhe thot, aty ku duhet angazhoj, aty ku duhet rizikoj, Ismailisht i parë. Smail Kryeziu në kam njoftur në fillim të viteve 90, në bazë të vllau tim Shaniut. E kam njohu në një periudhë shumë të rëndësishme për qytetarët e Kosovës. Ismaili ishte njëri prej djemve
i cili ishte në ballë të shumë aksioneve. Në atë kohë Ismaili u mirëte pasi kishte mundësi përmes një makine të tijen u mirëte me shpërndarjen e gazetës e nxirrte i madhi Ukshinoti, Demokracia Autentike dhe një revist tjetër që u botot dhe atër në Sloveni Alternativa. A i ishte një gjendje që mërënda natës, mërënda një periude shumë të shkurt të nga bashkoj, të nga mlidhë, të nga takojmë me shokët, me gjithë shokët e rejtët, pa preshtë, që nga vatsvismet e Ukshini e tjere të takojmë dhe të bisedojmë problemet për ato mundësit që i kishim nga në atë periude, sepse në kishtë ndoj mundësit tjetër në po flasë për vitet 1984, 1985, 1986, 1989. Nga pjesa që udhëheqte frontin, ishim të pa diskutueshëm në kuptimin e asaj se do të realizohej apo jo një objektiv nëse ata kishte marrë Ismaili ta kryen. Tuloki Bjellushës u bë një farsulmi në një smi në shkollë Bjellushës. Piloki Bjellushës e kanë gjyët ministë në e përta dhe e vrona të smim. Edhe atë ditë për herë të parë kemi dalë në fshatin. Lezë për me nga po me uniform që është ishte në tarë. Ismaili, nga ka prinë. Ismail Kryeziun më ka rënë ta njohë në një aktivitet në fshatin Fortes në ato vitet e hershme kur veprim të rinë politike në këtë rajon e koordinonte Profesor Ukshin Hoti e Nait Asani. Nuk është e rasit që Ismaili është një njerë ndër organizatorët dhe funizusit e parë të armatimit për ngritjen e vlazëve të ushtrisë që kemë darë të Kosovës në rajonit të zërën. U.S. had told Milosevic that war in Kosovo would bring American military action. Now Milosevic and the KLA waited. Finally, on March 24, 1999, NATO launched its bombers. My fellow Americans, today our armed forces joined our NATO allies in airstrikes against Serbian forces responsible for the brutality in Kosovo. Atë që e bom nga gjatë viteve 1984, 1985, 1986,
dhe vitet 91, 92, 93. U poqën kushtet që ne në këtë periud të reorganizohemi edhe më fuqishëm dhe më të jemi më suqel rreth situatës, sepse në Bosnë dhe në Kroaci përfunduan luftrat dhe ishim të detyruar, sepse ishim ndoshta api i fundit, ishim ne që Kosova të del nga ajo gzhoj shumë shekullore, 120 vjeçare, sa ishim në sundim të Serbisë. Në vitin 91-92, në kohën kur veç policia sërbe publikisht armatoste qytetarët sërbë të Kosovës, lindi nevoja që të bëjmë organizime të karakterit ushtarak. Dhe kështu që ne shokët e gjeneratës nga gjitha fshatrat e komunës Prizreni dhe disa lagjeve të qytetit, majtëm një takim në lagjen Tusus, në shpinë e Gjimshitit, ku formuam një këshill të vetëmbrojtjes. Këshill i cili kishte për detyrë që të përgatitë gjeneratat e reja që nuk u përgjigjin shërbimit ushtarak jugoslav për përdorimin e armëve. Me Smailin kemi kaluar edhe disa etapa ku vlen të përmendet bashkëpunimi në rrethana me profesor magjistër Ushinoti, i cili ka qenë udhërfyës i çështjes kombëtare, dhe kështu një rreth i jon, mund të them që ishim të rrethuar rreth figurës së Ushinotit, ku rol dominos dhe rol të veçantë ka luajtur vetë dëshmori Ismaili Kryeziu. Me Ismailin kemi qenë të inkuadruar dhe mund të them në rrethin e parë të komunës së Prizrenit, edhe në frantin për rezistent dhe përshirim kombëtar. Ajo që ne atëherë e quajtëm fronti rezistencës dhe i bashkimit kombëtar, do thotë një organizatë politike ushtarake, lindi këtu në këto treva të rrafshit të Gaxhinit, gjithsesi në Gjakov, Prizren, Pej dhe në këtë ambient. Atëherë Prizrenin e kishim pothuajse si shtëpi dytë. Unë kam njoft mjaft njerëz gjatë asaj pune, kam njoft shumë. Po sot e kësaj dite kur filloj të rikujtoj, disa individ dalin më njëherë të paraftirohen mas pari dhe detyrimisht të imponohen si figurat të cilat kanë qenë mjaft aktive, mjaft interesante, mjaft të veçanta. Detyrimisht më duhet të veçoj Ismail Kryeziun, i cili ishte i orëve të para, si thojnë, me një fjalë, ishte i ditëve të para të organizimit dhe na përcolli deri në konsolidimin, në strukturimin e organizatës në shumë territore shqiptare, do thot prej Ktuhit deri në Strug, deri në Ohër, prej Ktuhit deri në pjesët e Luginës Përsheves. Po në gjitha truet shqiptare, ne kemi pas bazën dhe qelën e frontit të rezistencës për bashkim kombëtar, që shumë për këtyre shumë që kemi pas me krye dhe edukatorë, nuk i kanë ditë sa i ka ditë Smaili ku janë në Ferizaj, ku janë Gjaku, në Pej, në Mitrovicë, në Prishtinë, në Gjilanë, Vitimbe, sa kemi pas shumë, ka qenë nik, në Shkup, Kumanovë, Tetovë, Gostivore, në gjitha qytetet e trujeve, se në atë kohë na të gjitha trujeve shqiptarë në një Jugoslavi u kemi thonë Kosovë. Ismaili nuk ishte njeri i rastishëm në luftë. Lufta nuk i kishte zonë. A ishte i takon gjeneratës të cilën e cila e ka përgatitur luftën në Kosovë. Dhe gjithë veprimtaria e Ismailit për shumë vjetë, domthonë, e ka dhonë si fryt luftën e organizume dhe bashkimin e gjitha grupeve ilegale në emblemën e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Pas një periudhe, gjesa pam të udhës që kishim sado kodo një loj armatimit të mjaftushëm, atëherë filluam edhe të i hapim pikat
të cilat duhet të mbrojshim, dhe më thonë, këtë pjesë ku ne qëndronim. Dhe kështu që pasaj formuam edhe stafin e komandës, kryesisht me Selin Jeshkov, pra Jeshkova, cila gjindet në teritorin e Vërrinit, pasaj më vonë i ashtytur edhe shtabi lokali i Prizrenit. Dhe në këtë shtab, ose në këtë staf, komandus bënte pjesë edhe Ismail Kryeziu. Si fillim, Ismail Kryeziu ishte një ucaktua, ose mori detyren si oficer i lartë për riorganizim, sepse e ne ishim, do më thonë, në fillim. Me Ismail Kryeziu në kemi pasur rastin në shumë udhëtime së bashku, në aspektin e furnizimit me armë në Shqipëri, në analizën e veprimit sinjesit i UÇK-s në Prizren, ku Ismail Kryeziu për mua dhe për faktin që pastaj e dëshmoj vetaj, ishte një vizionar, një analitik i mirë dhe një strateg vërtet i dëvotshëm për strategji të veprimit të ushtrisë qendrore të Kosovës në rajonin e Prizrenit dhe më gjerë. Lufta zgjati dhe të të afër 18 muaj, a i prej momenteve të para ka qenë një angazhuar në luftë, ka qenë një personalitet i cili i kompletuar, jo nuk ka shku në luftë aty për aty, për ka qenë një personalitet që gjatë jetës e ka përgatitur veten për një luftë armatosur. Në shtator të vitit 1997, formuam edhe celulat e para të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, ku një nga themelusit e parë të kësoj celulë ose kësoj bërthame, ishte me neve të gjithë shokët edhe Ismail Kryeziu. Gjatë kësoj periudhe, ne qëndrojshim si gjysëm legal. Ishim, dhe më thonë, dhe sepse një kohësisht bëjshim edhe bajtjen e armatimit Shqipëri-Kosovë. Ku në këtë bajtje të armatimit, dhe më thonë, ishte prezent edhe Ismail Kryeziu, ku këtë armatimin e bajshim në atë kohë me shpinë. Si rast veçantë kisha cek korrikun në 98-ës, ku për pas që kishte detyrën e regrutve të përcjelljes ushtarëve, të stërvitjes tinve, mlodhi disa shokë prej këtu ku jemi edhe dul në rajonin e Kufirit, në postën e Lukit Zima, konkretisht ku ishin të instaluar forcat e ushtrisë dhe policisë serbisë, ndërmarrë një aksion bashkë me shokët ku vetë ushtria dhe policia serbisht i pranoj ato humbje të oficerve të tyre dhe të operacion që është udhëhequr nga komandant Ismaili për me bo pengimin e njësive elit ushtrisë i Jugoslave që për punonin në minimin e Kufirit. Si antari shtabit, Ismail Kryeziu kryen një varkë detyrash të dhënë nga ana shtabit lokal, përfshirë edhe shkuarin disa herë të ti në shtabin e përgjithshëm të ushtrisë qendrore të Kosovës me qëllim të kryerjes së detyrave të dhëna nga ana shtabit lokal. Dhe jo vetëm ai, por së bashku me Smolin, edhe Gjevat Berisha, tani me dëshmor, e të tjerë të cilët pa rreshtur kanë kontribuar në forcimin, strukturimin dhe ngritjen organizative të shtabit lokal të Vrinit. Smoli, së bashku me shokët, është munduar dhe ka punuar dhe vepruar edhe në drejtim të mbajtjeve të kontakteve me shtabe tjera lokale të jo vetëm regionit Prizrenit, por edhe nivel të Kosovës. Kishte edhe lidhjet e veta edhe në Shqipëri, që edhe në atë aspekt dha një kontribut të jashtëzakonshëm. Duhet ta ceki edhe një karakteristikë apo një gjë shumë të rëndësishme në shtabin e ushtrisë qendrore të Kosovës me Selin Jeshkov. Ismail luajti një rol të jashtëzakonshëm sepse ishte një ur lidhëse edhe me regjionet tjera. Dhe së bashku edhe me shokët tjerë, Ismaili ka përpiluar shumë plane edhe të vendosjes të
pikave të pozicioneve të ushtrishtimtarëve të Kosovës, edhe të kanaleve që na lidhnin me Shqipërinë, edhe të planeve operative brenda shtabit për periudhat caktume të veprimit të ushtrishtimtarëve të Kosovës. Me qenë se armiku filloi të bombardoj natën e 3 shtatorit, ditën e mëngjesit 3 shtatorit, Ismail Kryeziu e takoi, domethënë, prerva e parë në spital. E heku infuzionin, tha doktor, tha, mu më presin detyra shumë më të vështira se këto detyra. Dhe unë duhet të dalë të iku në pikën e parë atje. Edhe sulmi ka ndodhur prej Gjermanit, thirret Gjerman, ose shtavat në altë. Dhe shifin edhe gjurëmët e plumave ose të minahesave të Serbit. Na kemi fillu e rrugës, kemi shku qysh edhe janë 100 metre, atë kemi dalë në një minal aty dhe kemi dalë në këtë proskën, në proskë kemi dalë. E kemi pas minahesin për i shku me shku të vjetë. Edhe rrugës kemi mujt me hec, kerri ka met aty në vend. Ka shdrup smali dhe smali e ka bartë minahesin. Dhe kemi ra poshtë në reka, si me thonë, ose në lumë, këtë lumin e vogël, ose prost, edhe kemi vazhdu për pjetë qysh në fund të Jeshkovës. Atere kemi montua aty edhe kanë fillu e... A gjithni, granatimet janë konë në këtë pjesë. Ismaili ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm këtë drejtim, pasi kishte një shkallësi, po në paralel kishte edhe një njohuri edhe në përdorimin e armëve edhe një strategji ushtarake të lindur. Pastaj më vonë, me organizimin e shtabit lokal, atëherë Smaili kalon si oficer i lartë i ndër operativës. Po njëkohësisht sepse kishim edhe mungesë si fillim të kuadrit të shtabit, edhe luante ose krynte edhe punën e oficerit të zbulim kundra zbulimit. Për të arrit qëllimin madhor që në atë kohë me reformimin e zonave, riemrimet, shtabi përgjithshëm para shifteve që të ndodhin edhe në këtë zonë, normalisht mua më vike edhe stafi, sepse një pjesë e madhe e ushtarëve dhe stafit të komandës së brigadës 125, e cila pas operacioneve apo luftimeve të 1 shtatorit u gjend në një pozitë e cila doli nga kufini dhe ishte në Shqipëri. Unë hapin që ndërmora në atë kohë dhe pyetjen që u a bëra atyre ishte cilët janë bashkëpunëtorët e mi për rrugëtimin e themelimit të kësaj brigade. Kërkova në atë kohë që të jetë një njeri operativ i cili njifte terenin, njifte stafin, njifte me kënd të kontaktoj dhe se atëherë mu propozu Ismail Kryeziu. Me njoftuan se Ismaili kishte veprimtaria e tij dhe përvoja e tij në ofanzivën e parë të Vrinit dhe aktivitetet të cilat i kishte zhvilluar gjatë tërë kohës që ishte në Kosovë që nga vitet 81 të thojmë e gjeri me 8 djetorë, kur unë e mrova, ishin të begatshme dhe se posedonte një bagazh të njohurive, një rreth shumë të gjerë me të cilin unë logarisja që Ismail Kryeziu do të jetë një shtyllë dominante për mua dhe për riorganizimin e brigadës 125. Nga bisedet që unë pata me te, kom vrejt të ajë djallë vërtet një përkushtim shumë serios dhe vetë ka dëshmëria ti që të vinte nga pjesë Avrinit, nga fundi i Kosovës dhe të vinte për të kontaktu me pjestarë të shtabit përgjithshëm, për mua ishte një seriositet i ti, i që të donë të në ratë parë që të mos bente veprime në kokën veti,
dhe të shkputur nga vendimet dhe nga urdhat e shtabit përgjithshëm, por të kontaktonte dhe të merrte urdhra dhe të respektonte ato gjithsesi në vijën hierarkike të shtabit përgjithshëm të QQ-s. Dhe këtë gatishmëri që e konvrejtun të Smojli dhe për kushtimin e ti me vonë, nuk kem që atë themi më tepër për pas se ata njerës të cilët janë të tilë, ata kanë vërtit pavdekësin si që e bërë edhe ajë me aktin heroik të ti me ramin, duku për pjekur që të siguron të një transport të sigurt të të plagosurve dhe më të shokëve të arën të cilët ishën plagosur në Landovic, ku dhe në përpjekje si për bje dëshmor. Personalisht tani, për mua që po ta fatin edhe fizikisht të njëhem me të, vërtet ka qenë një, është të ndinjë një dhimbje shumë e madhe, për arsye se humbëm një bashkëftetar të orëve të para të Karatë Kërëtëvishim të Arëtë Kosovës, një njëri që dinte të organizante luftën, njëri që bëri përpjekje për të zëru dhe arriti qëllimin që të zëroj vijat frontale në pjesën në rrethën e Vrinit dhe ishte i suksesshëm edhe në betejat e tina me gjithë shokët e tjerë. Prandaj për një shtabin e përgjithshëm të QQ-s ishte një humbje vërtet shumë e madhe. Për sa kam njohur Ismail Kryeziu në të gjithë që kanë marrë pjesë në luftë, për mua flas ka qenë një njerëz shumë i përgatitur, një njerëz shumë komunikues si me kolegët e vet, si me bashkëluftëtarët, si me eprorat dhe mund ta quaj një rregullator i qashës bashkime e tërë shqiptare. Në njëri që nuk pushojke 9 ditë vetëm për Kosovën, nuk kishte asë një njëri që e nalon të vrullën Ismail Kryeziut për ato vite gjatë luftës 98-99 që është villu në Kosovë. Shumë herë vinë të këtu natën ditën me bashkë luftëtarë, me shokë, për Cahan, në organizime në Cahan, në organizime në bjeshkën e Koritnikut, gjithë të diasporës që vishin për të luftu në Kosovë, gjithë i instruktorëve Ismail Kryeziu, i shoqërojke, i futke majna në luftë Kosovë, bashkëpunojke atje, luftojke, u këtheke prapë me erëprorë dhe me ushtarë për të marë furnizime dhe për të hynë në Kosovë. Me 20, 21 dhe 22 shkurt të vitit 1999, forcat sërbe sulmuan studentçanin nga Shiroka dhe Suareka, ku Smail Kryeziu nga brigada 125 erdhë në ndihmë ushtarëve të brigadës 123, ku 33 netë thuja pa gjumë, pa ngronë, me një luftim vetmuim që ku dalu për shumë ushtarëve Smail Kryeziu. Takimin tjetër me Smailin e kam pas bombardimeve të NATO-s me 24 mars, pra ku tri brigadat, 123, 124 dhe 125 me 27 mars u pozicionuan në fshatin Pagarush, deri në fshatin Shkoz të komunës Travecit, ku si koordinator i tri brigada ishte Smail Kryeziu. Në Budakovë aty janë kanë luftime shumë të rrepta, në ditën e natë, imi të rrek në bjeshkën e Budakovës, ka pas borë, prapë Smaili ka prejnë. Unë personalisht që i kom qenë në beteje me Smailin, është përshem kjo beteja e Shkovës, ka qenë beteja në Kolibare, në mbi Dobrdelon, dhe në qafë Pagarushës, për 3 ditë e 3 netë, dhe beteja në Budakovë, dhe beteja në Kabash. Në 24 mars, vitit 1999, u pozicionum 3 brigadat në Pagarush, ku jemi tash këtë në. Ku prej shtabit të retijes, Samadradës e Deqarit, dhe brigada 123, 124, 125, deri në fshatin Milanovic, tash Shkos komunës e Ravec. Mirë po, edhe forcat sërbe ishin të pozicionuar në fshatin Dërbëdelan, ku shifet ajo shtëpia e rëthuar me morë, edhe ku patëm të humbur 2 ushtarë, dëshmortash dhe të plagosur 3. Minerena u afmurrum ku e prori Smail Kryeziu me disa shok, morë një sulm dhe la disa paramilitarë të vrarë sërbë. Lirisht mund të themi se Ismaili ka qenë një urë lidhëse në mes të shtabeve rajonale dhe regionale, apo më mirë të themi një arterje e cila i ka mbajtur gjallë lidhjet në mes të shtabeve të lartë cekura.
Pas themelimit të shtabit të ushtrisë shqiptare të Kosovës në arealin e Anadrinit, këtu në Drenovës të Zatrëqit, Ismaili ishte ndër të parët që e gjeta krahas Mullafeta Bekollit prej Rogovës së Asit, krahas Sakip Bellaçës, krahas Përparim Thaçit e krahas shumë dëshmorëve, sot dëshmorëve, ose krahas shumë luftëtarëve të atyre ditëve. E di se koordinonte disa veprime, qysh në fillim, për ta shtrirë arealen prej Drenovci në drejtim të Prizrenit përkatësisht në një qendër që aso kohë funksion në një qerë dhe që aso kohë funksionon të më mërmendje në Tusus apo në hoqë të qytetit. Ismaili si një strategi i shë luftës qëllërimtare, vështirë se mund të kështë gjetur në atë periud ose edhe mund të gjeshë sot. Me një guxim të atilë si Ismaili, unë pak bashkëluftarë ku mund t'i takoj bashkëluftarë të mi të luftës dhe të shumë bashkëluftarëve tjerë. Ismaili i barke prej atje në municionin, e bike e lëshojke në Minahes, u ktheke dhe dilke në tonë atje në. Ashtu sa qinë ata atere kërë në ranë fi se ku jemi, atere gjujshin në këtë pjesë këtu, të në ofërt. Tu mas e nga pi këtu, nga kemi vazhduhe këtyne livadheve. Po këto shpijat nuk kanë qenë në atë kohë, nuk kanë qenë këto shpijat. Këtyne livadheve dhe t'i gjujt kemi shku qyshte vorezat e Jeshkovës. Në Jeshkovë kjoj Minahes sakon i vetmi. Edhe këto në kemi marrë në te kullat, te hoqa në hoqë qytetit. Te kullat, për te kullat kemi barë. A e kishte lejot një donacion të barnave prej Shqipërisë, po këtëherë pa e ditur se qka duhet kërkesa. Po më duket, a ka qenë 23, a nuk e di, ka qenë për ertë fundit e në spitalë dhe tha doktor, shkruma një specifikacion të barnave. Po a din qka të shënë ishte, barnat që kushtojnë mas shtrejti. Do më thonë, qëta barna neve në e njëtë për datën 28-29 korik për 17 luftëtarët e plagosër. Do më thonë, një kontribut shumë i madhë. Edhe na në procesin, përmëndoj në shkrimet tona të spitalit, Ismail Kryeziu ne kemi logarit ndër furnizusit e spitalit ushtarak. Do më thonë, nërë furnizusit e ngusht. Sa herë që ka shku qanta e madhe ka qenë sa kjo tavolina. Oshte pa besushme njeri u me mendu me paju që ta. Ose thesi madhë kur ka qenë një meter, thesi me një meter në shpinë të Ismailit ka qenë. Gjithë ekipi jonë, ekipi Spitalit Ushtarak, e kujtojnë me malë dhe frimtarin dhe ishte gëzimi madhë sepse Ismaili ishte a i cili nga kompletoj salon operative. Ismail Kryeziun për herë par e kam taku mund këtë vend këtu, ta jo harat që atje ku është. Tani Ismaili është të rekë në këtë pjesë kënena, edhe prej këtuit shkivjen kanë pak ma poshtë, Ismaili pe këtu dikun ka gjujt. Shkjet jenë të rekë prej asaj pjesës jenë fut pak ma poshtë, është një pro aty. Tani Ismaili theke jenë të tentu me një prej rrugës kryesore me ardhë në dima përforcime për me të rekë autoblindën, theke tani shkjet të rriqen. Po dikun ka pas, masi është darë Ismaili dikun një 5-6 orë luftime këtu. Aftësia e Ismaili për të komunikuar me të gjithë njerëzit, të gjithë kategorive, të gjithë përgatitjeve edhe intelektuale, ishte një aftësi që pa kush e kishte. A ishte në gjendje që nga qytetari më i thjeshtë deri te intelektuali më i madh të komunikonte edhe ta bindte se lufta për liri të Kosovës, domethënë, duhet mbështetur dhe kjo aftësi e Ismailit për t'i bindur i ka kontribuar shumë ushtrisë shqiptare të Kosovës, siç na ka kontribuar edhe neve shokëve, që të kemi një mbështetje masovike nga të gjitha shtresat e shoqërisë në luftën për lirinë e Kosovës. Më së tepërmi i shkonte operativa, andaj edhe kaloi më në fund si oficer i lartë i operatives. Nga se operativa në atë kohë, po edhe në gjitha luftët, është zemra e zhvillimit të luftës, sepse po sikur mos kishe njerëz të fortë,
në operativ, andaj gjithçka mund të dështonte. Ismail Kryziun e kemi takuar në pikën e luftimeve me një shtator në betejën e famshme të një shtatorit 98-s, kur jemi gjendur të rrethuar nga 4.000 forca ushtarako-policore sërbe. Ismaili në mesin e bërshërive të granatimeve sërbe nga gjitha pozicionet dhe në mesin e asaj arene luftarake nuk pushoi herë në një fshat e herë në një tjetër, duke u përballu me forcat sërbe, duke shtënë në drejtim të tyre, dhe nga ana tjetër, duke organizuar luftën në teren, duke bartur armatim nga njëra pjesë për t'i furnizuar në tjetërën dhe anasjelltës. Me këtë dëshmoj se lufta lindë generale dhe lufta brenda saj. Jo rastësisht këta njerëz janë të inkuadruar sepse vërtet janë strateg të lindur. Me veprimin e dhe me aftësitë e Ismail Kryziut, ndoshta edhe shumë ushtar kanë shpëtuar me jetë dhe lufta ka pasur një kuptim më të mirë. Toka për të cilën u flijove me shok, tani është me zot, tani është e pavarur, andaj për shëllit të qetë, sepse gjaku juaj në mundsoj të rjetojmë edhe gëzajmë lirinë. Sot, një muaj pa i mbushur 10 vjet nga rënja heroike, u arrit që të identifikohet trupi i tij. Trup i cili me mendjen e tij arriti që të fitoj lavdin. Familjes t'i dhuroj krenari, atë theut, gjakun dhe popullit lirinë.